Një projekt i që ndisur nga mjeshtrat e njërës për kompanive më të mëdha prestigjioze ndërkombëtare, holandezja Royal Haskonic, me cilin kemi hapur me këtë projekt jo vetëm një dritare, nga ku mund shihet një ardhmë e ndritur për Shqipërinë e për Kosovën, si partner në këtë vepër madhështore për ekonominë e së ardhmes, po dhe një kanal bashkëpunimi me NATO, që ka shprehur interes të lartë dhe me cilin po diskutojmë për përfshirjen në financimin e seksionit ushtarak të Portit të Ri. Po kur thonë, do na lënë Shqipërinë pa port tradhtorët, kujtoni se e thonë sot, e kanë thonë gjithmonë. Dhe çka kanë vërejtur ata cilët kanë bajtur shënim për ta, është se për portet ankohen më shumë ata që s'din notë. Nuk e them unë. Mërziten tonë, ç'është kjo gjuhë? Kjo është gjuhë e mësuesve të mi. Dhe sot kam ardhur t'ju flas për mes tyre. Unë thjesht lexoj. Ata ju kanë njohur, ata ju kanë parë, ata ua din mirë kokën dhe shpirtin. Po si më do e lëm pa portë, si do e lëm pa portë, si do e lëm pa portë? Kur? E para është e shkruar. Puna nisë me fazën e parë që është jashtë portë. Aty ku sot ka vetëm plera, ferra, dhe do hapet një plazh i ri dhe do të bëhet bloku i parë. Si do e lëm pa portë, kur kontrata është e qartë, se të gjitha spostimet nga porti i vjetër, i aktivitetet tregtare, që janë aty të koncesionuara më parë, nga qeveria e Napoleonit të Gjirizave, do të vazhdojnë të pandërprera deri kur të jetë gati porti i ri. Janë të shkruara në marrëveshje. I din dhe këta. I din. Po tani ndryshon puna, se tani ju duket të tërve, me mufo e me qufo, deri tek Napoleoni i Gjirizave, dervishi i spiunve, që lodra Shqipëri për të cilën po japin e marin, si të marë që të arilyen me vajguri, po u largohet, po ikën largë, fryjnë i zjarit, cilën i vajgurë, sepse si që thonë ku do me zveti, po e bëjë dhe këtë rama i ku dursi, se marim më kur të shikojnë me dylbi. Levantinët, si janë një grush që shërak, po janë një turm që vete duke ushtuar nga mësën në Farik Beu. A nuk e shojmë dhe ne për ditë e për ditë, se sa drejt ka i kur në thotë, sa më tepër të shtohet numri tyre, aq më tepër përhapet ideali i një shoqërie për cip, dhe paksohet ideali një shoqërie për rënjë, që kur i shej dëgjon të turren me gurë e me baltë për të mbrojtur më mëdheun nga ty, deri dhe ata dy, njëri i sapo dal për Gjirizave përsëri dhe tjetri i sapo zbuluar me spiunëve, thua me vete, o Zot, po si ka mundësi? Habitet njëri u vetë me vete, po djeli im Zot Nolit i njihte dhe i dinte. Si i njihte dhe si i dinte, ajde ma thoni ju. Citoj, për këta të dy, citoj, nuk janë fjalët e mia. Këta njerëz kanë bajtur kur do erë në Shqipëri rekordin për vrasje dhe për grabitje. Gjetë, fjala vjen në Amerikë, do t'i kishin shpënë që prekohen në flonë elektrikë. Në Shqipëri të re, jo vetëm mberohen, po shesin dhe patriotizmë, duke kujtuar se me thirrur roft më mëdheu, do të shplahen nga gjaku dhe nga hajdutësitë.